Ju përshëndet shikues të ekranit të Premium Channel. Ja ku takohemi së bashku me ofertën e ditës në dritaren tonë të komunikimit, e cila është ndëruar tani më në dritaren që ju merrni dhe njiheni me resortet më në zë të momentit, të cilat më pas sigurisht shndërrohen në shtëpinë tuaj të pushimeve. Jemi mësuar në fakt që me ofertën e ditës të zbulojmë thuajse çdo resort me 5 yje që ndodhet pikërisht në rivjerën e Antalias. Dhe sot është momenti për të zbuluar një tjetër të tillë, i cili ndodhet pikërisht në zonën e Alanias. Alania është e njohur jo vetëm për qendrën e saj shumë të bukur të qytetit dhe të gjithë kulturën otomane, të cilën e përcjell në çdo vizitor që shkon dhe i kalon pushimet e tij atje, por gjithashtu edhe nëpërmjet resorteve që kujdesen të sjellin çdo shërbim të mundshëm për pushuesit, edhe duke rrëmbyer kështu me mira dhe miliona vizitor thuajse nga çdo cep i botës. Sot në rivjerën e Alanias do të pushojmë pikërisht tek Alan Xafira de Luxe Resort and Spa, një resort i cili ofron pushime për të gjithë familjen, pasi përfshin të gjithë familjen me shërbimet që ofron, do të keni mundësinë që të akomodoheni në dhomat të cilat janë të ndara në kategori të ndryshme, ku pa diskutim do të gjeni fjalën më të fundit të arredimit, duke qenë se është një resort i ndërtuar së fundmi dhe sigurisht sjell të gjitha facilitetet e nevojshme për të gjithë familjen. Do të keni mundësinë që të njiheni me luksin e këtij resorti që në hyrje, pasi në ambientet e hollit do t'ju mikpresni staf i cili është për gjatë gjithkohës i busqeshur, duke qenë gjatë gjithkohës në shërbimin tuaj në 24 orë dhe duke ju sjell çdo kërkesë apo nevojë që ju mund të keni shumë pranë jush. Në zonën e hollit do të keni mundësinë që gjithashtu të asistoheni nga stafi i cili do t'ju shoqërojë më pas në dhomat, të cilat janë teje të bollshme dhe sjellin çdo shërbim të mundshëm pranë jush, ku secila prej dhomave ka edhe nga një balkon ku do të keni mundësinë që të shijoni jo vetëm pamjen fantastike të detit mes dhe, por njëkohësisht edhe të kopshteve plot gjelbërim të Alan Xafira de Luxe Resort and Spa. Dhe menjëherë pasi të jeni akomoduar në secilën prej dhomave që Alan Xafira ofron, të cilat ndahen sigurisht në tipologji të ndryshme duke ju përshtatur secilit për jush, do të keni mundësinë që të shijoni jo vetëm plazhin privat, por njëkohësisht edhe zonën e pishinave. Mbetet në dorën tuaj nëse jeni fans të ujit të kripur dhe dëshironi të shijoni të gjithë vijën e gjatë bregdetare të zonës së plazhit privat, apo në rast se dëshironi të shijoni pikërisht pishinat, të cilat janë të ndara dhe ato në kategori të ndryshme, duke qenë kështu të përshtatshme si për fëmijët ashtu edhe për të rriturit. Duke mos lënë pas dore as pjesën e ushqimit, sigurisht që ky resort ka menduar deri në detaje për t'ju mbajtur të ushqyer dhe të hidratuar për gjatë gjithë ditës. Do të keni mundësinë që të provoni shijen tradicionale otomane në të gjitha restorantet që Alan Xafira ofron, në restorantin kryesor ku shërbehet në konceptin bufe, por gjithashtu edhe në restorantet me menu a la carte, ku do të provoni shije të ndryshme thuajse nga çdo cep i botës. Sigurisht nuk do të mungojnë as pijet nëpërmjet bareve të shumta që ky resort disponon, të cilat do të jenë në ambientet e brendshme dhe të jashtme, duke qenë se do të ketë hapësira të pafundme që do t'ju shoqërojnë dhe do t'ju mbushin plot shërbime në mënyrë që çdo ditë tuaja në Alan Xafira të mos jetë kurseci e mërzitshme apo monotone. Sigurisht do të keni mundësinë që fëmijët tuaj t'i akomodoni në zonën e dedikuar tërësisht atyre, në zonën e akuaparkut i cili ndodhet pranë pishinës, ku jam e sigurt që do të shpenzoj një pjesë të madhe të ditës, apo në rast se dëshironi që të jeni disi të qetë, sigurisht që stafi i profesionistëve do të jetë atje duke i argëtuar me animatorë nga më të ndryshme, me programe të ndryshme edukuese, por gjithashtu edhe argëtuese, ndërkohë që ju mund të jeni duke shijuar zonën e palestrës për të mbajtur trupin në formë edhe pse jeni me pushime, apo në rast se dëshironi të provoni qendrën e spas për të shijuar kështu trajtime nga më të ndryshme si për trupin, por gjithashtu edhe trajtime estetike për të gjitha zonjat dhe zonjushat, të cilat nuk do të mungojnë për asnjë një çast. Mjafton që ju të rezervoni orarin se kur dëshironi që të merrni shërbimet tuaja në qendrën e spas, dhe stafi i profesionistëve do të jetë atje për t'ju asistuar për gjatë gjithë kohës. Mbrëmjet gjithashtu do të jenë shumë të bukura në këtë resort, për shkak sepse do të keni shfaqje të ndryshme me muzikë live apo me DJ, të cilat do t'i përkasin kështu tematikave të ndryshme duke argëtuar thuajse çdo kërkesë të çdo pushuesi. Ndaj pa diskutim që ky është një resort i cili bën bashkë të gjithë familjen dhe krijon momente të paharrueshme për secilin prej jush. Por mos harroni që kjo ofertë është e vlefshme vetëm për rezervimet që kryen sot dhe nesër, për shkak sepse vendet janë të limituara. Ndaj telefononi në 069 70 13 11 ose kontaktoni me çdo agjenci VAS member në mënyrë që ata të kujdesen deri në detaje sa i takon rezervimit tuaj. Më pas do të shkoni në zonën e Alanias dhe atje do t'ju shoqëroj sigurisht për gjatë kohës stafi i VAS Tour Operator deri në momentin që do të akomodoheni në ambientet e Alan Xafira dhe më pas të shijoni të gjithë magjinë e pushimeve tuaja. Deri në ofertën e radhës, më duhet t'ju them pushime të mbara.